aktivitetit shterio tur në qytetin e Vlorës. Aktivitetet të cilat i organizon shoqata shterra Deka Vlorë. Së pari, urojmë dhe falderojmë mirëseardhjen tuaj të dashur shteriot dhe në veçanti juve të ftuarve të nderit të këtij takimi të thjeshtë, por me vlera të mëdha për komunitetin tonë këtu në Vlorë, në Vlorën e Flamurit. Sikurse e shikoni, na kanë nderuar me pjesëmarrjen e tyre. Zoti Agonesha, kryetar i forumit të nderit shoqatës Labria. Zoti Agon Shara, ish kryetari qarkut Vlorës. Njëkohësisht, falenderojmë dhe fteriotët që na kanë ardhur në këtë takim vëllazëror dhe të përbashkët nga ftera, nga Boshi, Saranda, Fieri dhe Tirana, kryesisht. Të nderuar janë dhe zotërinë, Profil Zani, Shakome, Meti, Vertiha, Deri, Lindida Dauti, Zagol dhe Lindida Brinja, Savo, Qavo, e të tjerë. Për të gjithëve, ju përshëndet, mirëse na keni urdhëruar dhe ju falenderojmë nga zemra për pjesëmarrjen tuaj në këtë. Komuniteti Shteriot i Vlorës përbën njën nga formacionet vendore lokale më të rëndësishme të strukturës së përgjithshme organizative. Shtera dhe Vlora kanë patur dhe kanë lidhje dhe varësi organike dhe administrative të hershme dhe të reja. Orientimi historik, patriotik, psikologjik, kulturor e shpirtëror, formimi dhe karakteri sundua si komuniteti Shteriot në tërësi dhe ati të Vlorës në rastin konkret ka qenë dhe mbetet ai krahinës së Labërisë, ku Vlora ka përbën dhe përbën qendrën kryesore në planin historik e bashkëkohor të kësaj krahine. Tera dhe komuniteti Shteriot i kudo ndodhur e konsiderojnë dhe identifikojnë veten si pjesë organike të kësaj krahine. Kudo dhe kudoherë ata kanë milituar, luftuar dhe punuar për kombaksimin dhe lartësimin e Lavdisë, krenarisë dhe identitetit të Labërisë. Kanë disa ngjarje, data dhe shembuj që tregojnë dhe dëshmojnë lidhjet e pandara, të pandërpëra organike dhe patriotike të tërës dhe të komunitetit Shteriot me Vlorën dhe krahinën e Labërisë. Në vitin 1912, Tera dhe Komuniteti Shteriot përshëndeti përkrahu dhe mbështeti plotësisht pallin e pavarësisë kombëtare dhe jure de facto përkrah pavarësisë dhe flamurit të mritur në Vlorë. Është dhe mbrojtës e idealeve përparentare për liri, pavarësi dhe qëllim kombëtar e shoqëror. Por historia e fondimit dhe ndryshimit të Komunitetit Shteriot të Vlorës fillon objektiv i rëndësishëm është konstruksioni i segmentit rrugor Tera Kuq. Për të bërë atë të kalushëm nga tjita lojën ka autometër për të qitë stilë dhe vitë, në kohë që për segmentin e vojë bërë të duke se problemi u shqitë pasi nga bashkëra i marë është akorduar fondi për katës. Komuniteti i Shteriot i Vlorës është një komunitet intelektual, elitar dhe një komunitet që ka përkravë në bështetu ndihmuar emancipimin e përhershëm dhe të përgjithshëm të çdo kohë të fshatit Fterë dhe të komunitetit Shteriot në tërsi. Fterra për ne e për brezin tim, por edhe për bashkohë, si themi, ka qenë si një pikë tranziti për të kaluar drejt fushës për të përfituar dijen. Dije që do të vinim nga Fterra në Vlorë dhe nga Vlora në Tiranë, do të duheshin dy ditë dhe një stacion i detyruar ishte qyteti i Vlorës. Në na ime, kur më përcilte më fani, porosje e sa ishte dhjetë hapin dhe vurveshin. Dhe në Vlorë më përmën të dy emra, Balkis Bezhani dhe Daro Zani. Më ka ndodhë që të parin e kam përjetuar si një pritje dhe si pritje, të ditën nuk pata rastin se ndoshta ishte edhe nevoja. Si unë, të tjerët kanë shumbujt e tyre që dëshmonë se komuniteti i Shteriot i Vlorës ka qenë dhe mbetet për atë kohë dhe për sot një komunitet me ndjenja njërzore, me tradit dhe me identitet shteriot, një njohës dhe një këpritës. Komuniteti i Shteriot i Vlorës ka merit të veçan në përgatitjen e inteligencës shteriotë. Vitet 50-60 në Vlorës, fushën e arsimit dhe të kulturës e kanë dominuar funksionar shteriot, të cilët kanë punuar për djalerin shteriote për të apërcjel në shkollat e mesme dhe të larta
dhe sot një pjesë e mirë e intelektualëve të shquar fteriot, deri me grada akademike, janë produkt i kësaj ndihme të komunitetit fteriot vlonjak. Se në kushtet e sotme të pluralizmit partijar dhe demokratik, shoqatat janë instrumenti domosdoshëm për bashkësit dhe për komunitetet në tërsi, për t'i bashkuar dhe për të promovuar e për të performuar identitetin e tyre. Në të aktivitet të bukur e të shumë pritur, shoqata tema ka përgatitur një dokumentar kushtuar komunitetit të Fteriot të Vlorës. Komunitetit të Fteriot në vitet e mbashme edhe të ebën në vitet e sotme. Këtë dokumentar është përgatitur nga Fteriotin i nderuar që përgjiron edhe të aktivitet, Zoti Gjermën Matur, që është i papërtuar. Dhe gjem rastin të falenderojmë sepse në gjitha aktivitetet a kam djepu, ka përduar, ka përshun dokumentar dhe vazhdojnë të punojnë. Tekstin e të dokumentar ka përgatitur në Zoti Njashik në bashkëpunim me Zoti Veqi. Kështu ka ndodhur ndër vite edhe me shumë individ dhe familje të fshatit Fter, duke filluar nga vitet e hershme e deri në vitet e sotme. Sot, në këtë takim është përzgjedhur me vlerësim dhe vlerim nga shoqata Dabëria, Nderi Kombit, profesor, mësues i popullit, Fteriot Qendet Kofina, me motivacionin, personalitet me kontribut të shquar patriotik, intelektual, pedagogik e shoqëror, fishtar i përhapjes së dijes dhe kulturës në krainën e Dabërisë regjionale. Përkravës dhe pjesëmarës aktiv në lëvizjen antifashiste për emancipim dhe qlirim kombëtare shoqërore. Pas lirimit të vendit u dallua si nismëtar, organizator dhe drejtues për zhvillimin e arsimit dhe të infrastrukturës shkollore, për shtrirjen dhe hapjen e shkollave në çdo fshat dhe i qendër të banuar të Shqipërisë së Jugut dhe veçanërisht të zonës së Kurvereshit. Për shumë vite me radhë ushtroi profesionin e nderuar të mësuesit në disa shkollat të vjeçare dhe të mesme, ku u dalua për aftësitë për sosura pedagogike, mësimdhënëse e komunikuese me nëzënësit dhe për marrëdhënie shumullore me personelin arsimore pedagogik. Gjatë gjithë jetës së tij në punë dhe në shoqëri, rrezatoi inteligjencë, integritet, përgjegjshmëri dhe përsosmëri, duke merituar ndërim dhe respekt. I vlerësuar me titullin mësues i popullit, Gjendet Kofina ka qenë dhe mbetet një figurë e ndritur dhe krenari e krainës Dabërisë dhe e vendlidhjes së tij tërë. Kryetari i shoqatës adetare kulturore Dabëria Nderi Kombit Agrin Qiraku, kryetari i forumit të nderit të shoqatës Dabëria profesor doktor Agonesha, sekretari përgjithshëm i kësaj shoqate Kostriot Muço. Certifikatën do të marrë Zoti Albert Osmani, nindi i profesor Gjendet. Falenderoj shumë nderimin që keni bërë juve. Jetë të gjatë të keni, sepse na kujtoni paratë tanë, na jepni vlera. Do të lija një mesaj të esni në jurëmën të këtyre dy personaliteteve, pamërsi se një nësot devorohet, të cilët i ka në një jetë qytetit të Vlorës dhe pa të shimë dhe gjithë arsimit në Shqipëri. Tare brava, me motivacionin, intelektual, mësues dhe funksionar shëmbullor në fushën e arsimit dhe kulturës, ku për shumë vite me radhë ka shërbier dhe punuar me devotshmëri si inspektor dhe drejtues i seksionit të arsimit të kulturës dhe si mësues në shkollat e mesme të qytetit të Vlorës. Gjatë gjithë jetës dhe veprimtarisë së tij, krijoi dhe ruajti lidhje të afërta me fshatin e tij të lindjes. Për krahu mbështeti dhe ndihmoi pa kursier me çdo mjet dhe mundësi zhvillimin e arsimit në fshat dhe shkollimin e brezave të rinj fteriot në nivel arsimor të mesëm dhe të lartë universitar. Për shoqatën Fterë Jashik Maçi, për kryesin e fshatit Fterë, kryetari Profet Zani. Tojmë Zotin Agoneza për dorëzimin e kësaj diplomi. Para se ti dorëzoje nderimin që i bën shoqata e Fterës, vajzës profesor Tanës, familjes sigurisht, por do të dy fjalë për Fterën në parantezë dhe pasaj të për personin cili dekorohet. Por kam ardhur në konsiderat të vlerësimit që kanë
për fshatin e Fterës, edhe veçanërisht për ato që u përmendën këtu, kujdo që të bërifte i rasti, ti dorëzoja nderimin, qoftë dy yjeve të shëndritshëm të arsimit të Fteriotë që kanë qenë në Vlorë, që i dha e thanë para kishe dhe unë kanë firmosu për ata dy pedagogë, dy profesorë shumë nderuar, për e ju mitën një personalitet i bujësi shqiptare, njeri shquat, me dijet thella jo vetëm agronomike, por edhe kulturore, shkencore, dhe për të gjithë të rjotët që unë në një shkrimin tim kam bërë gjelos shumë se shkruajta një fshat i vogët me njerës të mëdhej, edhe më thanë pa e kem burur shumë fterën në më shkruajnë një disa. Ta që unë jam nga fshat i madhë vetë, kështu që nuk kam inferioritet, se unë jam nga Dukati. Por fterëa më kujton një shprejet një shkrimtarit madhë, një poetit madhë Amerikanë, në Walt Whitmanit, i cili thoshte që një vënd është i madhë, ose i vogël varet nga njerëzit që nxjerr në jetë, nga njerëzit e mëdhej, personalitetet e mëdha. Dhe Ftera ka nxjerr shumë personalitete që i bëjnë nder, jo vetëm Fterës, jo vetëm Vlorës, por që i bëjnë nder në tërë konstelacionin e yjeve të shquara, të intelektualëve shqiptar, që i bëjnë nder gjithë vendit. Prandaj unë ju përgëzoj për dy motive. Së pari ju përgëzoj për aleancën që keni shpirtërore me njëri tjetrin. Jeni shumë të lidhur, jeni shumë komunikativ dhe unë në cilësinë e kryetarit të Labërisë për 20 vjetësh i kam ndjekur shoqata dhe atje në Tiranë sigurisht kam qenë disa herë i pranishëm në shoqatën Ftera, por më ka tërhequr vëmendjen pikërisht ky korrelacion, kohezioni që keni ju me njëri tjetrin dhe kjo është një vlerë shumë e madhe në kohën e sotme. Unë e përgëzoj shoqatën e Fterës, përgëzoj gjithë Fteriotët dhe uroj gjithë të nderuarit. Atëherë vetëm te objekti kryesor që unë e kam njohë edhe profesorën, sigurisht e kam njohë edhe në, kam qenë në rininë time në Kocurnja 4 vjetë, agronom, pasta i ka dhe mbeta në Tiranë, por e kam njohë edhe për i fakt tjetër, sepse kamera likon që e kësha mikë se merdi kryetarë në Kocurnjë, këshin shpit balë për balë, edhe sa herë që vijat e kam meri, sepse më donin atë, më qënë indialin e ma shpis, takoj edhe profesorën edhe të shoqë, këshu që kam pasur dhe njohë personale. Alë me te për dhe vajzë dhe ti atë në Tiranë, nga bën analizat me gjithë qmimi, kështë që kam prapë joje tjetër, i uroj jetë e shëndet. Atere, certifikatën e mirë vaza e profesor Tarës, zonja Flora Bravo. Republika e Shqipërisë, shoqata Ftera, kryesi e fshatit Fterë, diplom, mirënjohje e Fterës, i jepet zotit Tare Bravo pas vdekjes, intelektual, mësues dhe funksionar shumëllon në fushën e arsimit dhe kulturës. Për kur shumë vite në radhë ka shërbyer dhe punuar me devotshmëri si inspektor dhe drejtues i seksionit të arsimit kulturës dhe si mësues në shkollat e mesme të qytetit Vlorës. Gjatë gjithë jetës dhe veprimtarisë ti krijoi dhe rrugojti lidhje të afta me fshatin e tij të lidhjes, për krahun mbështetjen dhe ndihmoi pa u kursyer me çdo mjet dhe mundësi zhvillimin e arsimit të fshat dhe shkollimin e brezave të ri fterios në nivel arsimor të mesëm dhe të lartë të universitat. Kryetari shoqatës Ftera, Jashik Maqi, kryetari fshatit Fterë, Profit Zani. Urime të roni edhe të përfaqësoni me dinitet e në një tjetër. Urime një tjetër, veç në emër të familjet Bravo, të falenderoj shoqatën Ftera, shoqatën Labëria, për babajnë, për vlerësimin që u bë babai ton, shëmbullor, njeriu të mirë dhe intelektuali të shquar, që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, jo vetëm në profesionin e tij si njeri, po për të shkolluar tër brezat, jo vetëm të fshatit Fterë, po të gjithë krahinës së Kurveleshit. Dhe dua të përmend, përveç anës profesionale dhe arsimore dhe intelektuale të tij, dhe anën shumë njerëzore. Nëse dikush nga Fteriotët e kishte quajtur familjen tonë në Vlorë, hotel, restorant, pa pagesë, që gjithë krahina kalonin dhe baba jepte këshillat e ti njerëzore dhe mama e ime, Balkëze Braho, gatuante dhe i priste dhe i përcilte të gjithë Fteriotët me shumë kënaqësi. Ju falenderoj.
Diplomë me titull minjoje e laborist i jepet Zotit e Jup Mita, me motivacion, personalitet me kontribut të shquar për zhvillimin intensiv e ekstensiv të bujqësis në ish rrëthin e Vlorës dhe më gjë. Funksionar dhe specialist me karierë të gjatë dhe të sukseshme, organizative dhe drejtuse. Në kryet seksionit bujqësis dhe të nëmarjeve bujqësore, është daluar për implementim të metodave të përparuara dhe të dijeve shkencore agrotehnike, duke ndikuar drejt për drejt në rritjen e rendimeve të produkteve bujqësore bektorale. Intelektual me mendim dhe qëndrim bashkohor, dhe vendar shoqëror për krahas dhe pjesëmarrës e aktiviteteve të shoqatës laboria dhe të komunitetit fterion. Të dhënë këtë diplomë Zotin Vegjil Gjoni, kryetari i Parlamentit fterion. Përderoj të përësin e madhe dhe të këtë të vogënë, përnderin që më bërë, dhe uroj të vazhdoj kjo puna e shoqatës, që e mirështë. I jepet zonjës Elvira Dervishi Kofina, me motivacionin intelektuale dhe mjeke e daluar e shumëllore, për ere gatshme e përkushtuar dhe e papërtuar, për të ofruar për të gjithë, pa dallim, shërbim shëndetësor cilësor, veprimtaria shoqërore, veprimtare shoqërore, në funksion të komunitetit fteriot në tërsi dhe të qytetit të Vlorës në veçanti. Nismëtare dhe krijuese e degës së shoqatës Ftera për qytetin e Vlorës, shoqëruar me kontribut dhe angazhim të vazhdueshëm për mbar funksionimin e saj. Kryetari sekretari Doravet. Doravet kryetari i shoqatës Ftera Zoti Jashikmati. E la vetëm mëshirin për në fund. Takzonit, punonit, jetonit, të lumtur, të gëzuar. Për të larguar, nuk mund të mos falenderoj në mënyrë të veçantë profesor doktor Agoneshin për pjesëmarrje në këtë aktivitet dhe ish kryetarin e qarkut të Vlorës, zotin Agron Sharra. Një përshëndetje dhe falënderim i veçantë detirohem në emër të shoqatës dhe në emrin tim për zotin Petrit Dervishi. Është fteriot baraz apo më shumë se sa ne fteriotët që jemi autoktonë. Veçanërisht për sot ka një kontribut të veçantë për organizimin dhe për funksionimin e këtij takimi shëmbullor të komunitetit fteriot të Vlorës. Faleminderit. Po, tani fjallën do të marë kryetari i shoqatës Ftera për Degën e Tiranës, zoti Vegjil Gjoni. Dua t'ju shpreh dashurinë, respektin dhe nderimin tim personal për të gjithë ju pjesëmarrësit në këtë aktivitet. Dua dhe t'u përgëzoj edhe t'u falenderoj në emër të kryesisë së Tiranës, e cila është 80% e saj këtu sot pranë jush, dhe të gjithë komunitetit fteriot të Tiranës, të cilët unë i përfaqësoj në qështinë e kryetari, për kënaqësinë e madhe që na dhanë për këtë organizim kaq vëllazëror, por edhe kaq të nevojshëm që kishim për të parë me një tjetër. Ne jemi shumë të dhënë dhe shumë të interesuar që komuniteti fteriot të jetë gjithmonë i bashkuar, gjithmonë i vëllazëruar. Dhe këte duham rrallë parë për ju rënjatë.
dhe shpresoj që ju t'jeni në ballin tonë, që ne të njëti t'ju ngjajmë, t'ju përkrahim dhe t'jemi gjithmonë pas jush. E them këtë sepse Vlora ka qenë baza, tabani ynë ka qenë trampolina jonë, nga cila kemi marrë nisën për të shpërndarë pasaj në të gjitha fushat e dijes dhe në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Kudo që kanë bajtur e kanë punuar djemët e Shqipërisë, kudo që kanë qenë djemët të jo, kanë qenë të ndaluar, kanë qenë të respektuar, organizator, drejtues, shëmbullor. Kështu kanë ndëruar veten, kanë ndëruar dhe shtetin dhe i kanë rritur lavdin e saj. Pa tjetër që ne jemi fejot dhe do të ishim të tjot. Por ama, Vlora ne nga ka kërkuar. Nuk e kemi kërkuar Vlora. Nga ka kërkuar me shkrim dhe me gojë. Djem të tërë, sepse në kohën që ne akoma ishim në Turqi, akoma nuk kishim shtetë. Ne kishim rreth 30 djemë shqiptarë, fejot, të maruar universitetet në Stambol. Dhe këta nuk ishim hoqë. Ta ishim profesorë, inxinjerë, mjekë dhe juristë. Dhe kështu Vlora i kërkoj, dhe i mushi lumin e Vlorës me ata intelektuar të shtuar që u dëgjuan pak më parë nga shokët. Por faktikisht, me qënë se ata trekun e punës e patën Hoxhë, në meti jemi fshati Hoxhëve. Hoxhë në kujuan turke i thonë mësuës, i thonë intelektuarë, Hoxhë ata i thonë imam. Ata ne jemi njëzë e kulturës, ne jemi intelektuarë, ne jemi njëzë mërtet të shtuar dhe Vlora nga ka dashë. Ne kemi dash Vlorën, ne kemi ndërruar Vlorën dhe do vazhdojmë të ndërrojmë dhe gjithë që ka të qëna i nga Iran e deri poshtë do t'jemi nëmbatësi të Vlorës. Qofshi ballërt gjithmonë dhe në të rikni dhe neve pasqyrsh. Të gjithë bashkëshortarët tan jemi shumë të gëzuar që dhe njihemi me njëri tjetrin dhe e duam këtë mbledhje që bëjmë të gjithë bashkë. Falenderime kemi dhe nga prindrit e mi, nga babi, nga nëviu Dauti, nga mami Hurmaja, që ne kemi shkuar gjithkohon në fterë dhe nuk largoheshim. Ande shkonim të gjyshja, shkonim të njerëzit dhe kjo në afronte me njërë tjetin. Po dhe këtu në Vlorë ne jemi bërë me fteriotët që janë këtu pranë. Dhe në pëlqen kjo organizim që është bërë. Ju falenderojmë. Fjala për Zotin Napoleon. Përshëndetje të gjithëve. Falënderoj rastësinë që thonë është mbreti i botës. U ndodha këtu dhe është një privileg i rastësisë, por edhe domosdoshmërisë. Fakti që u ndodha në Vlorë, fakti tjetër i këndshëm për mua që vajta edhe në fshatin e lindjes që s'kisha qenë. I thash kryetarit Shilli nuk po të përmend vitin kur kam qenë për mos të më kritikuar në atë kohë, po gjithsesi u kënaqa në mënyrë të veçantë. Ne jetojmë larg, ne krenari, gëzim veçantë kur vim në Shqipëri. E jo më pasaj kur vim në qytetin tonë, aq më tepër, akoma më tepër kur vim në fshatin tonë të origjinës. Së pari, falenderoj organizatorët, bashkë me ata paraqitur numrin se së pari janë të gjithë. Falenderoj edhe jo vetëm organizatorët lokal, por edhe ata qendror për punën e mirë të bërë. Punë në cila quhet vullnetare, që në sistemin që jetojmë fjallën vullnetare është ka dalë si fjallë pa përdoshme ma. Uroj të gjithë atyre që morën këtë dekorat për e quaj për... Vlerësi. Unë për e vëmërin dekorat, se si kur që ti më lamë mirë vlerësi, pëse vlerësi mund për e të dhe me gojpët, me shkrim zakonisht quhet dekorat, dhe gjithsesi, jelet, aty ku ka për sosmëri, ka vënë edhe për një kritik të vogël, qoftë edhe minimale. Në këta yje që morën vlerësimin, mungon edhe një yll tjetër, i vetmi person, i pari person në rrethin e Vlorës, që mori titull shkencor. I pari person që ka dhënë në shkollat e larta, në dy shkollat e larta që kishte rreth Vlorës, Akademinë e Marinës dhe Akademinë e Aviacionit, pjestar, autori disa veprave historike, letrare, edhe autor i një vepre për Hikmet Dushën, të madhen Hikmet Dusha. Pra, si ku shumës t'ishtë shumër dhe një emër tjetër, naturisht dhe ishte kësaj bukurie madhore dhe ishtonë dhe një plus. Pra,
vjetës do ishte 10 plus, e thënë ndryshe. Gjithsesi, kjo nuk e asbe bukurin, nuk kam arruar ftera, aq më tepër nuk kam arruar fteriotët, dhe ardhmja natyrisht në një munges që bëhet sotme, por gjithë lesisht në tarkme. Dhe njerë falenderoj të gjithë, falenderoj dhe rastësi që të akuam bashkë, u gëzoj, u uroj të gjithë dhe këtë kaloni sa më mirë, që është një gjithë morë të bëkluar me të shirën që komunitetin Vlorës të bëj më shumë grumullime dhe jo të duham njëri tjetër vetëm në spektakle ose në zëmër, po të duham edhe në anë praktike duke të akuar që është edhe rralë në një takim për bashkë si që për në Tirana e si të dhe o duhet të bëjt një shkanë tepër. Tari, kras vrejtjeve, respekte për të gjithë, të shirën e njerë që të tjeni dhe të kaloni sa më bukur. Falenderit. Falenderit dhe zotin në Apollon. Kjo është më shumë lonja se fteriot, se këtu në... Lonja do flasë. Në regu, okej. Okay. Jeri gjokës. Dhe si, pjesë dhe më të madhe tjetë se nga luar në Vlorë, që që e qoj lonja të detë. Ka marrë në vitin 57, tu, edhe dhe parin që kam njof nga këta personalitetet e ka qenë Gjevdet Kofina. E kemi pas në një hyrje me Rakibin. Pa folë për ato që të thanë të tjerët, Merita dhe tjera, unë flasë ca këndin tim si e shikoja se të drihte njeri me kostum, me kapele republike, i kurosur, ishe qef të shikoj me pullarë. Bile për atë të kapeles ka dhe një, si, se ka shumë barsoleta i ka shumë batutat forta. Se i tha njëri, profesor dhe asaj pleve këtë kapeles, 2.000 lek i thaj, po shumë mërë i tha 2.000 lek i thaj, po s'fjur shumë, tha, po në 1.800 kita marë për këpucët ta, për këpët, po për kokër. Kështu që në këtë anër popullore një vetë më shumë edhe për këto batutat e tia. Unë që e përdori gjithmonë është ajo edhe djalit me babajnë. Që i thotë, djali i thotë babajt, babajt thotë, kështu është kjo punë, kur ke ti kam dhe unë, e kur kam unë, kështu është kjo punë. Pastaj, tjetër, kam Safet Kofinën. Sepse ka influencuar shumë për në jetën time. Ne ishim shumë ngushtë në shtëpi ati. Me ishim dy vëllezër, nëna ishte Rakibi me gruan, edhe një dhomë me kishte Gjevdeti, një kishim neve. Ishim. Edhe i thotë Safet, i thotë Rakibi dore poshë. Qarë bëni, thotë, si e shë syni? Po ja, i thotë e shumë, po bjerë atë djallë në vogërë, thotë vëllanë, thotë, bjerë të amarunë, thotë. Safet ishte drejtori konviktit të shtëpisë fëmijës në ujtë fëtot aty. Më mori aty, më futi me gjusën bursi, e regulloj si që bëjnë fëteriot për të një më marë njëri tjetër të gjithë. Vile njëherë, më kujtojtë se në binin njëma këto vëndet e demokracisë për me që ishin jetima të ashtë tjerë të gjithë. Edhe u shpërndarë në vejshin me gjusën bursës, nuk në atakonte. E në thotë më atyë, repje, thotë, u bët e dikos, po u thyrë luka, s'kete. Me gjitha dhe maroj, më ledhja më thyrë, hajte këtu, thamë, hajtë se ke këshu më njani, po s'ta them do të ashtu, thamë, aty, thamë, merët e ti pjesët të dhe këtu, thamë. Kështu që, ajo, përshtypja me madhe se njeri i intelektuale dhe në ndryshe në Gjevdeti ishte më komunikus, ishte më i thjeshtë, Gjevdeti ishte autoritet. Edhe i biri Sezua, që i gjande shumë, ka bërë shumë për fterën, atje për shpërndarjen e gazetës, se për gjitha këto aktivitetet e fteriotve. Ta që fteriot ka shumë edhe për të folur për se cilin do në njëngor, nuk e dalë do të po, do them edhe për sulohizmun. Në 77, kur edhe në Vlorë për herë të dytë, ishte kohën e pleqërisë, që para se të ndronë dhe jetë, një veja gjithmonë ati e takoja. Nga suloizmu ka marrë vjershat e Isuf Avrecit. I mande mëndë për mëndsh, i kam botuar në gazetën fterë. Më kalen edhe një letër, një libër tjetër, që e mande të fshehur, e mande poshtë
asaj dyshekut, push dyshekut. E më thot mua do ta lënë një dorë të sigurt atë libri, thot, po kam besim te ti, thot. Po më mirë të. Po e ngritja të dyshekut, nxorja të librit dhe shikojon gjeografi e klasit 7 thoshte. E hap brenda, si ishte gjeografi, po e mbulonte se ishte me përmbajtje fetare, po që edhe për atë kam shkruar ca gjëra që kishte ai libri. Tani për shtetë të them për fterotet e tjerë të tërë si përbënd dojtë, po për shoqatën Ftera edhe për gazetën Ftera që lozën rol kryesor edhe për këtë organizim që po bëjmë sot. Po kam një vërejtje, jo për këta, po për veten tonë ose atë vërtikje, po të shikosh këtu mosha është mesatare e lartë. Kështu që ne që kemi lindur edhe që jemi rritur në Fterë, e kemi për detyre, po e kemi edhe për nderë, se cili na i gurë të vërë edhe të alëm të rashkime dhe brezave tjerë. Falemderit, Zotë Gjergj. Ka ndonjë tjetër që ka dëshirë të flasë? Një minutë, emancipimi grave. Ti je njëri me kulturë. Atëherë, fjalën e ka zonja Lindita Dauti, kryetare e shoqatës Fera për ndekjen e Sarandës. Të nderuar, të ftuar, të nderuar fteriot, në cilësinë e kryetares së shoqatës së Fterës për Sarandën, doja t'ju përshëndesja të gjithëve. Sepse me këtë mision të ngritur nga menismën e bashkëfshatarëve tanë në Tiranë, u bashkova jo pa qëllim, sepse jam bi e dy fteriotëve, që me emrin e tyre prezantojmë me dinjitet para të gjithëve. U lumturova që në takim nuk ishte nevojë të prezantohesha, se pak a shumë më nuhatën që isha vajza e Hakiut dhe Beratës. Por, unë kam një ndjesi të ushqyer prej tyre që këtë prezantim ta bëj dhe të them jam fteriote. Dhe këto më kanë motivuar që në rrethin tim shoqëror të konsiderojmë si një fteriote me cilësi të llojit e butë, mirëkuptuese, tolerante, të gjitha këto cilësi i mbartin fteriotët. Dhe jo më kotë, sa erdha në Vlorë i them një shoqes, unë do vete në takimin e fteriotëve, dhe që më tha, po unë do vi, tha se ju jeni të veçantë, dhe e kam këtu. Kështu që... Faleminderit. Kështu që për këto vlera që kemi, për këto cilësi që kemi, leti ja tregojmë më ngushtë njëri tjetrit, se kam kuptuar që jemi pak të distancuar, nuk jemi grumbulluar. Këtë na e mundsoi shoqata qendrore e Tiranës. Motivi i parë dhe kryesor janë këta. Kot na kërkojnë ne të jemi në krye, sepse sa vin këta, ne ringjallemi, ne organizohemi. Kështu që ju në krye dhe ne pas jush. Le të vazhdojmë. Le të vazhdojmë ta mbajmë këtë traditë, por me një mision më të rëndësishëm akoma. Na duhet përfaqësim më i gjerë. Na duhet përfshirje më e madhe. Na duhen të rinë më pranë vetes, se do firasim. Unë jo, se jam akoma ere, do ju vazhdoj rrugën tuaj, po them që me frikë dhe në qëfë se kemi të gjithë të motiv, do zvoglojmi, po ne jemi shumë. Ju përshëndes të gjithëve. Përshëndetje, shumë emocionuar sot që ndodhin pra jush. Si një nga trashëgimtarët e vetme të mbiemri Brau dhe të pandryshuar atë mbiemër, sot jam shumë krenare këtu, si vija e bujar Braus, besa e tale Braus. E gjyshe tim të ndjerë, që nuk pa dha fatin ta një asë njerë, po sot ndjen më shumë se kur krenare për të. Do doja të falenderoja shumë për të takim kaq të rëndësishëm dhe emocional, me anë të cilit na bërin e brezat e sotëm dhe të rinj të mos të mbasim kujtimet, vlerat dhe trashëgimin nga i vëndi bukur dhe shumë do me thënës. Falemderit familjes time të bukur që kam ka anë e timeti dhe ndodhem sot me mua. Pra, si dhe brezit më të rinj dhe
të vetëm besoj të ndjemit Brau, e cila është goca ime, që do të mësoj dhe atë të ruaj këto vlera dhe të din nga e ka prejarë në mesaj. E bujarit të ndjerë, bujarë Braus, po kjo i dha përgjigje dhe linditës, që mi ne që po firojme, tha, po ja preziri, kështu që në lezetoj këtë takim, edhe në mbushim e shpresë. Të rjetën të dhe. Tjetër? Me inisiativën e Tiranës dhe të